Kjo radhë automjetesh në pikën kufitare të Blatës në Maqellar për të kaluar kufirin e Maqedoninë e Veriut ka një qëllim krejt të veçantë. Qytetarë të shumë të Dibrës, Bulqizës dhe jo vetëm shkojnë në anën tjetër të kufirit për të bërë blerjet ushqimore të javës apo të muajit, pasi kostoja e tyre është më e lirë se në tregun vendas. Ky fenomen është rritur më tej në këtë kohë krize çmimesh. Kemi ardhur me marr ushqime në Dibër të Madhe. Opsatë. Me jetu atje se janë më lirë në Dibër të Madhe se Keneve. Keneve na ka mbyt korrupsioni. Shteti është më i fortë në Maqedoni se shteti jon. Çdo shtunë diel kalojmë këtej me marr ushqime. Çdo ditë, më çdo ditë. Edhe nuk ka gjë më lirë se këtej. Shkojmë për të marr ushqime se janë më lirë, nafta më lirë, çdo gjë është më lirë. Shteti jon ka marru, shtetet më të mira janë një shtetit. Çka më bë? Këto njerëzit u marr ushqime, i madh i vogël, këtë zonë e Maqellare, zona e Peshkopiskët, Dibërshkët. Qytetarët thonë se çmimet e ushqimeve dhe jo vetëm, por edhe të karburanteve në tregun vendas kanë diferencë mes atyre që tregtohen në Dibrën e Madhe. Çfarë naftë që si të dashi as i lidhur naftë me shopi? Naftë Shqipëris, as i lidhur, këtu vin naftë. 500 lekë më lirë, po, 500 lekë më lirë. Ka me të bëtë me bërë pasaportë në Maqedonë, se me jetu atje, se këtu është shumë vështirë, nuk i dilet me këto lloj çmime që janë, nuk i dilet fort. Për shkak të distancës së afërt, Dibranët prej muajsh zgjedhin Maqedoninë e Veriut për të bërë blerjet e produkteve të shportës, si dhe të furnizojnë mjetet me karburant. Aktualisht në shtetin fqinj, nafta shitet rreth 50 lekë më pak se në Shqipëri.